Dua që të sjell këtu kryeministrin Vučević. Nuk është sekret që vendi juaj Beogradi ka ruajtur tradicionalisht historikisht marrëdhënie të ngushta me Moskën dhe kjo nuk ka ndryshuar. Qysh prej 24 shkurtit të 2022-shit. Ka një segment ku Serbia është e përfshirë në një situatë ku i duhet të ekuilibrojë gjërat, siç e that, ashtu siç para arsit. Serbia nuk ka asnjë plan B përveç Europës, po ndërkohë nuk është e prirur që të heqë apo të ndikojë tek marrëdhëniet e saj me Rusinë dhe me Kinën. Le të mbetemi te Kina. A është e mundur për shembull që në këtë drejtim të kërkoni të bëni anëtar të BE-së, të ruani marrëdhëniet të ngushta me Rusinë? Serbia nuk fshi asgjë. Ne jemi një vend i pavarur me objektivin për të bërë shtet me drejtat plota antari BE-s. Por, kemi të drejtën e plot për të ruajtur interesat tona të shtetit e kombëtare në mënyrën që konsiderojmë më të mirë. Ne s'bëjmë asgjë pas shpine. Asgjë. Ne kemi një mendim pak sa ndryshe kur vjen fjala për sanksionet e përgjithsisht për mënyrën se si ato mund të jenë dobishme për të çuar në fund të luftës. Ne si Serbi patëm sanksione që na u imponuam në vitet 90 dhe kemi vuajtur shumë dhe nuk besojmë te kjo politik. Unë nuk dua të tingëlloj si dikush që është krejt pesimist, por nuk shoh ndonjë rezultat plotësisht të sanksioneve. Megjithatë, besoj se të gjithë ne duhet të përpiqemi për të parë fundi një zgjidhje e konfliktit në Ukrainë. Megjithatë, dua të theksoj fort faktin që Serbia një plotësisht integriterin territorial të Ukrainës dhe kemi votuar për të gjitha rezolutat në Kombet e Bashkuara që kanë pasur të bëjnë me këtë temë. Ukraina është një mike mjaftë ngushte jona, po kështu janë vëllezër slav ashtu si ruset për ne. Nuk kemi asnjë problem ta themi këtë. Ukraina nuk e nje të ashtu quajtur në pavarësitë Kosovës, kështu që kemi një respekt të plot për Ukrainën ashtu si për Rusinë. Sa i takon Kinës, presidenti e vizitoi më 8 maj vendin, por më parë vizitoi Parisin, u takua me presidentin Macron dhe me zonjën Ursula von der Leyen. Më pas shkoi nga Beogradi në Budapest dhe u takua me kryeministrin e Hungarisë. Ne duam të shohim se mund të marrim më të mirën për ekonominë dhe popullin tonë, por dua ta theksoj edhe një herë. Të theksoj që objektivi ynë kryesor ndërkombëtar është të bëhemi shtet me të drejta të plota anëtari Bashkimit Evropian dhe kjo është një gjë e pandryshuar. Dhe nuk e themi këtë sepse është diçka e mirë për të thënë, apo nuk e themi këtë për hir të formaliteteve. Nuk e përsërisim sepse është e mirë për ne, por besojmë se nuk ka një proces a projekt të plot të Europës pa Ballkanin Perëndimor. Nuk e kuptoj pse e quajmë Ballkani Perëndimor. Kam përshtypjen se Andrej është më i vjetër se unë. Ndoshta mund ta quajmë vetëm Ballkan. Unë do të përdorja termin e titullit Ballkani Evropian. Po mirë, Ballkani Perëndimor po e quajmë, por pa Ballkanin Perëndimor, Bashkimi Evropian nuk mund të meret plotësisht me çështjet ekonomike, të sigurisë, kulturore, me të gjitha këto. Sepse ka një hendek në qoftë se nuk është ky territor, pa pasur të territor nuk mund të flasësh për një Europë të plotë, të kompletuar. Ne nuk e kemi problem të shohim që disa ish Republika Sovjetike flasin për Ukrainën, Moldavinë, Gjeorgjinë. Kanë procesin e tyre të antarësimit. Është mirë për ta, por nuk është e drejtë, nuk është e drejtë për vendet e Ballkanit Perëndimor. Që jemi lënë në cep, sepse siç e thatë ju të gjithë, kemi një pikë kulmore gjeopolitike që është lufta në Ukrainë. Po, e kuptojmë këtë, por duhet të mbani parasysh edhe përpjekjet që ne kemi bërë si Ballkan Perëndimor dhe
për të kuptuar që edhe ne jemi pjesë e Europës. Mendoj që edhe kjo duhet mbajtur parasysh. Askush këtu në të sallë nuk e diskuton që jemi pjesë e Europës. Jo, dua të vullos një farsoj pozicionin ton kur plasim për këtë. Absolutisht, e kuptova mjaft mirë, kryeministër. Ju parashtruat nevojat a prioritetet tuaja në këtë përpjekje për të ekuilibruar lindjen e perëndimit, dhe natyrisht përmendët edhe vizitën e presidentit Macron si një nxitje, e gjithashtu edhe kancelarit Scholz. Askush nuk e ka përmendur që Serbia ka nënshkruar një prej marrëveshjeve më të rëndësishme me BE-n, sa i takon materialeve kritike, dhe nuk është vendimi i parë për ne. Nuk është jo vetëm për stabilimentin politik, por për gjithë pjesën shoqërore mjedisore. Ne vendosëm që ta zhvillojmë e ta realizojmë të projekt me BE-n, jo me partnerë të tjerë të huaj.